Edhepse 150 vite nga lindja e atë të gjërgjfishtës, vajzhet e ti vijojnë të jenë më aktuale se kur, ato u risollën në skenë për publikun në teatrin Migjeni nga mjeshtria e madhe Rita Gjeka, Rozana Anagnosti dhe aktori i skenës Shkodrane, Jozef Shiroka. Drejtoria e teatrit të Shkodranve Rita Gjeka shpjegoj detajet e veçanta të shfaqjes titulluar si sot. Dhe pse me zemër në dorë, sinqerisht ju them këtë sepse si që ju e dini, na nuk kena drita, jena të punu me generator, me gjitha te, ne arritëm që të bajmë këtë shfaqje, sepse si që duke taj përja tjena është në rritë, prapë se prapë. Unë jam e nërume që i baj Padre Gjergjin prapë, edhe në këtë moshtë të thyër tashmë. Unë tanë jetën kam ba vargjet të gjërshfish dhe kam su shumë edhe njëhem e formu me si aktore së pari prej ty tekst, prej teksteve të Padevejgjit. Posteri jonë ashtë titulli i këti tregimi poetik ashtë si sot. Dënë me thanë, pambarësisht se ka 130 vjetë që janë shkrua të vargje, ata tinglojnë si sot. Rozana Anagnosti ka një apel të veçantë që lidhet me veprat e koloseve shqiptarë. Tregon teatrët të tjerë të bëjnë pa tjetër më shumë. Edhe për shumë autor të tjerë që i kemi bazament, jemi është identitet, në që ose duham venin ton, duhet vepra tona, autor të mlej, shqiptar, të kemi mundësi t'i levrojmë sepse është gjuna. Jemi një popull i vogël me talentet jashtë zakonshme. Jozef Shiroka foli mbi ndjesitë e tij të veçanta në momentin e interpretimit të vargjeve të atë gjergjfishtës. Me të thonë drejtën, vinë gjithë ato ndjenja, cilat ose më mirë me thonë, në përmjet mendimeve që i thamë, pra ato që thamë, janë përkthehen njënja. Ashtë atë shumë konkret, atë shumë i fletë kove tona, fatkecish që ose mund të thamë, sepse në këtë rast do batasi ato gjana thotë, por një kosisht unë e marë si një tërhekje vëmene që mund të i bahet gjithë kujtë në përmjet këtyne vargjeve. I cilësuar si Homeri Shqiptar, publicist, politikan, poet, prozatore, klerik, veprat e tij të shkruara në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20, mbeten më aktuale se kur, dhe këto janë arsyet se përse priten me duartrokitje dhe mirësi nga publiku shqiptar.